i qenë pravalin i mamu sinusi, ko ka ja venu narodo, sa pe kombo, pe kamionor, u prav pe kamionora. Subhanallah, o Allah që ta për Ahmeti, ja Rabbi, te gjanen kosi i mamu sinu, ali selam. Di qenë korkoro, sot e mileti si, qak pe kamionora. Dik. Kamionin që avim këj mamu sinu. Do një me dhe të përgjumë. Do një me dhe të Dona khasaba mo. Subhanallah. Subhanallah. Madre. Pa ai kaite da. Ah. Titi. La havla wala quwwata illa billah. Kaj! Aktarim, aktarim. Me stimo veç e bina ko. E bejk, ja, Hosej. Musar ka vaku di torben se këtar mo? Va, u këtar të nëm kaf. Ta shumë. لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين